është anulluar greve e punonjësve në fondin për sigurim shëndetësor. Vendimi vjen pasancës së sot me të këshillit drejtues dhe sindikatave. Uniteti i punonjësve me qëllim që të mos ulem pagat për 21%, por edhe rëndësia e shërbimeve që ofron fondi, kompetent duhet të lëshojnë pe dhe të konstatojnë vlerën e diritani të pikës. Thuet në një nëftim një Facebook të sindikatës. Da sindikata presin që pas 31 majit vendimi për vlerën e pikës të mbetet i njët, në të kundër të nësi greva sërish do të aktivizohet. Sanca e këshillit drejtues të fondit për sigurim shëndetësor vjen pas i gjevë dërgua kërkesa e sindikatës së punonjës vederit e kryeministri Talat Gjaferi. Si pas sindikatës, bretrojë mirë kuptimin e dhe në sancën e djeshme, miratojë konkluzion të rime qka shfuqizoi rekomandimin para prak që ishte dërguar te Këshilli Drejtues dhe miratoi rekomandim të ri që vlera e pikës të jetë e një. Drejtori i FSSH-s Asaf Abdurrahmani gje në Facebook njoftoi se është miratuar vendimi për vlerë të njëjtë të pagave deri më 31 maj 2024.